dije par dije, kur më pyetët për të çështje, ju thash që kjo është një çështje që është iniciuar dhe është duke u shqyrtuar nga drejtësia italiane. Gjithë tjerët që flasin sot nuk kanë pasur dhe nuk kanë asnjë kontribut në këtë çështje. Me sa shoh, thjesht po duan ta përdorin. Për sa i përket asaj çfarë më pyetët, nëse do më pyesni nga pikpamja ligjore, nëse do më pyesni nga pikpamja legale, ajo çfarë është shkruar nga prokurorët e krimeve të rënda dhe praj sa unë kam lexuar, nuk është një gjë që është shpreh vullnetin e ligjit dhe bazueshmërinë në prova, që do të thotë sipas me që jemi në rastin kur segmente apo individ të prokurorisë por vetë përdoren politikisht në një çështje apo në një situatë të nxehtë politike. Flas për sa unë kam parë dhe për sa kam lexuar nga ato që janë bërë publik. Nëse prokuroria ka prova dhe çështje të tjera, le të presim dhe leta mbaroj. Le të shohim. Siç u thash, un jam para se ti je ministër, jam ligjvënës, jam jurist dhe nga ky këndvështrim, meqense më pyetët, po jap opinionin dhe vlerësimin tim dhe precedent të tillë janë precedent të rrezikshëm për të drejtë, për drejtsinë, por edhe për vetë marrëdhëniet parlamentare. Paraqësa un kam lexuar dhe paraqësa janë bërë publike. Nëse prokuroria disponon prova të tjera, mbetet për t'u parë dhe për t'u gjykuar. Po flasim për një situatë faktike. Unë druaj dhe jam i prekupuar, i shqetësuar, mos ndodhi ajo që ndodhi në operacione pak ditëve në Vlorë, ku përpara se prokurorit mendonte për të siguruar provën, për qyrur vendin e ngjarjes, për bërë veprime procedurale, mendoj se si mund të vetë përdore politikisht për një çështje thellësisht hetimore dhe në përgjegjësinë e tij të plot ligjore. Gjë që është e përsëritur dhe që është shumë e dëmshme për autoritetin e organit të akuzës. Me këto prova do të kemi kundër heqjes së mandatit në parlament të ministrit. Janë dy gjëra të ndryshme nëse e keni qartë për çfarë fola unë. Ajo është një vendimarrje tjetër, ndërsa ju më pyetët se si e shoh unë këtë aspekt. Dhe kjo është, janë dy gjëra krejt. Zotë Gjafa, me kaj që kusa keni në kryet të Ministrisë Brendshme, keni bërë ju një grafi të gjithë situatës, çfarë ka ndodhë gjatë tyre viteve në Policinë e Shtetit dhe në Ministrinë e Brendshme në lidhje me çështje kultivimin e kanabis sativës në Shqipëri, e para dhe dyta. Ju në ditë e para, do bëni vetim në policinë shqiptare. Çfarë po bëhet me vetingun në policinë shqiptare? E kam fjalën për ata policitar policie që po dëshojnë. A e mendoni ju zotë Gjafa se ishin në Shqipëri kaq shumë tonë kanabis në këto 5 vite të fundit sidomos? Unë gjithmonë nuk kam dyshuar që ju jeni shumë etik kur komunikoni. Kështu që më lini që ta shok të prove dhe sot. Përsa i përket çështjes, a kam bërë një vlerësim, po ju them që koha është e shkurtër, sigurisht, nuk mund të bësh një vlerësim plot. Jemi duke bërë një gjë të tillë, sidomos për çështjen e luftës kundër krimit të organizuar. Unë besoj se shumë shpejt do t'u japim mundësinë që ta shihni publikisht këtë vlerësim dhe çfarë ne kemi prej rreth 2 muajsh që punojmë së bashku me partnerët për të bërë në këtë fushë. Do të shihni prova dhe vullnete konkrete në shumë shpejt. Për sa i përket çështjes konkrete, më vjen keq ta them, sepse jeni gazetar dhe në rastin tuaj dhe këtu ka shumë gazetar për cilët un kam një respekt veçantë, por duhet di të kishit bërë një analizë më të plotë se si është ka ecur kjo çështje. Edhe rasti i çështjes për cilën flitet, rasti Habilej. Ka disa vite që trajtohet kjo çështje, ka dy referime nga policia e shtetit në prokurori për këtë çështje dhe ka pak ose as pak veprime nga prokuroria në këtë çështje të referuar nga policia. Gjithsesi, kjo
i mbetet armës për t'u parë dhe për t'u analizuar. Politikisht rendi do kontribuojë edhe një se mitarina për aqisni dokumentet që duhet kërkohen për veprimtarinë e zotit Tahiri si ish-ministri i Brendshëm. Ju mund të bëni gabime. Ju mund të bëni gabime sa të doni, se jeni të lirë të bëni, edhe për shkak se nuk jeni njëri i fushës, por unë jam njëri i ligjit, kam formim ligjor dhe di vendin ku është ministria dhe ku është drejtësia. Faleminderit. Kryetari, ish kryetari tashmë i reformës së drejtësisë në vend, ministri i Brendshëm, nëse nuk është i qartë për ndryshimet ligjore, ndryshimet kushtetuese, në fund të procedurës penale që ka ndodhur, besoj se është problematike e tij. Do të theksoj faktin se prokuroria shqiptare është duke ndjekur me vëmendje të veçantë hetimin e gjithë rasteve të kriminalitetit në vend, tashmë siç e konstatojmë të gjithë, situata është e tensionuar, kriminaliteti shpërndar në mënyrë galopante gjithë territorin e vendit, ku do të veçoja Vlorën, Lushnjën, Elbasanin. Detyra jonë është të hetojmë këto raste, të vijem para përgjegjësisë autorët, si dhe personat përgjegjës të cilët kanë detyrimin ligjor për hetimin e këtyre rasteve në policinë e shtetit, në çdo institucion tjetër shtetëror, që qoftë edhe me mosveprimet e tyre nuk kanë arritur të zbulojnë autorët e këtyre veprave penale të vendosur para përgjegjësisë së tyre. Aq më tepër, nëse verifikohet se vërtetohet se një pjesë e tyre mund të jenë dhe bashkëpunëtorët. Se pritet të mbijetë drejtësia italiane, zoti Vllava. Janë lidhje me çështjen e Abilar.